Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu Allahu Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa usalli wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man itaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Allahun azza wa jalla falenderoj, nga ai falë dhe ndihmë kërkoj. Dëshmoj se nuk i takon adhurim me askujt në të drejtë përveç Allahut azza wa jall, dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguari i tij. Paqja dhe mëshira Allahu qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët i përcjellin me të mira deri ditën e Kiametit. Fillimisht e falenderoj Allahun azza wa jall që na mundsoi që të takojmë edhe sonte. E lut Allahun azza wa jall që këto fjalë të na bëjnë dobi në këtë botë e në botën tjetër. Edhe lut Allahun azza wa jall që këto fjalë të i gjejmë ditën e Kiametit në peshorën e të mirave tona. Padyshim se ne nëse e marrim e meditojmë apo e përsëritemi historinë e pejgamberit Allahut azza wa jall, rastet e tij me sahabët, jetën e tij me shokët e vet, do të shohmi se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është për kujdes shumë për edukatën e sahabëve. Pra një ndër qëllimet kryesore të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë tërbia apo edukata e shokëve të tij, e sidomos gjatë periudhës së Mekës. Për arsye se periudha e Mekës edhe periudha e Medinës dallojnë. Për këtë arsye edhe ajetet të cilat kanë ardhur edhe njihen si ajetet e Mekës ndryshojnë nga ajetet e Medinës. Për arsye se ajetet e Mekës, nëse e merr Kur'anin edhe i shikon, do ta shohë se ajetet e Mekës flasin zakonisht për xhenetin, për xhehenemin, flasin për ditën e Kiametit, flasin për popujt e mëhershëm, flasin domethënë tregime të cilat kanë ndodhur më herët, e kjo është bërë krejt për një qëllim që sahabët shokët e pejgamberit Allahut azza wa jall përqendrohen fen e Allahut azza wa jall. Për arsye se provat, ballafaqimet, problemet më të mëdha të cilat i kanë pas sahabët në fillim, kanë qenë domethënë të më shumë. Ashtu është pa tjetër që ata të përqendrohen fen e Allahut azza wa jall, të ushtohet imani, edhe me imanin e tyre ti përballojnë të gjitha atyre sfidave të cilat i kanë pas. Për këtë arsye, Aisha radhiyallahu anha e cek se pejgamberit Allahut azza wa jall fillimisht Allahu azza wa jall i ia detyroi namazin e natës. Pra fillimisht pejgamberit Allahut azza wa jall i ia detyroi namazin e natës, edhe po ashtu sahabëve, edhe kjo ishte domethënë për një vit tërë. Pra pejgamberit Allahut azza wa jall ka qenë borxh, e ka pas detyrë që të ngritet çdo natë edhe të falë namaz natë. Edhe cek Aisha se ka qenë një vjet. Pas një viti ka ardhur urdhri që pejgamberit Allahut azza wa jall të lehtësohet domethënë namazi i natës. Qëllimi i Aishës ka qenë domethënë me namazin e natës, fjalët e Allahut azza wa jall ku thot: "Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila." O ti mbuluar, çohu natën përveç se një pjesë të saj. Nisfahu aw inqus minhu qalila. Gjysmën nga ajo ose domethënë më pak se ajo. Aw zid alayhi wa rattilil Qur'ana tartila. Ose ka thonë çto pak nga ajo, edhe lexo Kur'anin qartë, edhe lexoj Kur'anin domethënë rrjedhshëm. Kjo ka qenë urdhë domethënë se pejgamberit Allahut azza wa jall është bërë për detyrë qiyamul lejl apo namazi i natës. Kurse me qëllimin e lehtësimit namazit natës e cek Aisha radhiyallahu anha apo e ka për qëllim, e ka domethënë ajetin e fundit suratul Muzammil, ku thot Allahu azza wa jall: "Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu." Thot Allahu e din se ti o Muhammed ngritesh natën, edhe e fal domethënë 2/3 apo më pak se 2/3 e natës, ose gjysmën e saj, ose thot wa thuluthahu 1/3 e saj, edhe thot janë një pjesë apo i ke një grup me vete, edhe ata falen me ty. Mirë po thot Allahu subhanahu wa taala, thot wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahar. Thot se Allah e përcaktoi gjatësinë e natës edhe ditës, kurse thot ju nuk keni mundësi ta dini atë, për këtë arsye thot Allahu subhanahu wa taala u afal juve. Pra Allah subhanahu wa taala para se ta detyron faljen e namazit, pra 5 kohrat e namazit, para se ti detyron ligjet, dispozitat, Allah subhanahu wa taala fillimisht e detyroi ta falën namazin e natës. Pse kjo ka qenë? Për arsye se Allah subhanahu wa taala ka dëshiruar që pejgamberin Allah subhanahu wa taala ta edukon. Edhe me atë domethënë ti edukon sahabët, ti ngrit nivelin e tyre imanor, ti arrit imanin e tyre,
Ti tregon domethënë prej lajmeve, prej lajmërimeve të pejgamberëve të Allahut xhel më herët. Ti mësojnë se si kanë qenë ballafaqimet atyre me armiqtë e fesë Allahut xhel. Si ka qenë përfundimi i njerëzve të mirë, si ka qenë përfundimi i zullumçarëve, si ka qenë jeta e tyre, si duhet që një musliman kur t'i vinë sprovat ballafaqohet me ato. Për arsye se periudha e Mekës ka qenë periudha, domethënë kur musliman ka qenë periudha fillestare. Armiqtë e fesë Allahut xhel kanë qenë të fortë, kurse musliman ka qenë dobët. S'kan pas mundësi që atëherë të formohet shtet edhe të formohet ushtri. Po atëherë as dosht iman që të ballafaqohet ajo, që më vonë kur t'i vinë ligjet pejgamberit të Allahut xhel, atëherë sahabët mos dëvesin se pse ka ardhur. Po atëherë vetëm se kanë thonë se mena vatan. Kanë thonë se ne dëgjum edhe respektum, edhe ne i nështrojmë urdhave tua ja Rasulullah. Pra pejgamberi Allahu xhel fillimisht 13 vite i ka eduku që kur të vihet dita kur ta formojnë shtetin, edhe kur të vihet dita kur do forcohet atyre imani, mos thonë se pse vallai erdh kjo dispozit, a ka urtësi në atë dispozit apo jo. Po domethënë fillimisht imani, pastaj kanë marrë dispozitat, edhe kanë thonë ne dëgjuam edhe respektuam, edhe kanë respektuar kështu fen Allahu te xhel. Për këtë arsye thot Aisha radhiyallahu anha, thotë se fillimisht thot kur ka zbrit thot ajetet e Kuranit kanë zbrit për xhenetin e për xhenimin. E ka për qëllim për surën al-Mudaththir. Ku thot Allahu xhel wa ma ja'alna ashaban nar illa malaika. Thotë se ne rojet e xhehenemit nuk i kemi bërë përveç se melekëve. Ku thot Allahu xhel kullu nafsin bima kasabat rahina. Thotë se çdo njeri është peng i veprave të veta. Illa ashabul yamin. Përveç se atyre të gjallëve. Fi jannatin yatasaalun. Thotë në xhennet ata mes tyre domethënë debatojnë, diskutojnë. Thotë anil mujrimin, për zullumçart. Për këto ajete fillimisht kanë qenë domethënë që sahabët ta dinë se shakon xhenet edhe shakon xhenem. Edhe thot Aisha radhiyallahu anha, thotë se ajetet fillimisht kanë zbrit xhenetit, pastaj xhenemit. Njëkohësisht i ka dhënë inkurajim, në anën tjetër kërcënim, paralajmërim. Kështu domethënë janë rrit sahabët. Derisa thot Aisha radhiyallahu anha, po të kishin zbrit thot fillimisht ajetet lënë zinon. Asnjëherë nuk do ta lishin zinon. Po të kishin zbrit thot ajetet lënë alkoolin, nuk kishte pas mundësi që ta lojnë alkoholin. Arabt janë njohur domethënë se kanë qenë dhënë shumë pas alkoolit. Derisa ceka se 500 emra e kanë emërtuar alkoolin. E kanë ndosh tepër. Edhe për këtë arsye po të kishin zbrit ajetin fillim, o ju musliman, lën alkoolin, ata nuk do të kishin pas mundësi ta lënë. O ju musliman, lën zinon, nuk do të kishin pas mundësi ta lënë. Thot Aisha, thot zbritën thot ajetet e xhenetit edhe xhenemit, derisa u forcuan sahabët, u edukuan, pastaj kur zbritën ajetet atëherë vetëm se i morën domethënë edhe i lanë gjitha domethënë ato të cilat i udhëronte Allahu subhanahu wa taala. Pra padyshim domethënë se kjo edukatë e pejgamberit Allahu subhanahu wa taala ka qenë e qëllimshme. Madje domethënë çeka se për hir, për kujdeses ndaj terbijes, ndaj edukatës, Allahu subhanahu wa taala i urdhëroi sahabët që mos ta ngrenin dorën. Kur i sulmojnë mushrikt, mos ta ngrenin dorën. Thot Allahu subhanahu wa taala, "Alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydikum." Ka thonë ai keni pa ju ata të cilët u kemi thonë në atyre leni apo ngritni ju duart e juaja. Pra mos i përdoni duart e juve kundër armiqve fesë Allahu xhel. Për hir për kujdesjes, terbijes apo edukatës, sahabët janë urdhëruar që mos ta kthejnë armiqsinë me armiqsi. Mos ta kthejnë domethënë të keqen me të keqe, po t'i afalin domethënë armiqve tyre. Thot Allahu xhel, "Kulil ladhina amanu yaghfiru lil ladhina la yarjuna yawm Allah." Thuaj atyre të cilët besojnë, tu afalin atyre të cilat nuk i shpresojnë ditët e Allahut azza wa jall. Pra për hir të edukatës janë lënë shumë sene. Për hir të tërbijes janë lënë shumë gjëra. Qëllimi ka qenë që ata mos merren me një betejë ansore, me të cilën domethënë do të hupin shumë kohë, do të hupin mund, do të hupin shumë energji, edhe do ta lënë diçka e cila është më kryesore. Kjo edhe ne duhet ta mësojmë kështu fen Allahu azza wa jall. Kështu duhet që të edukohemi. Për arsye se ne miremi sot me gjëra ansore, të cilat nuk na interesojnë as pak. As nuk e kemi domethënë në jetën tonë përditësore, edhe domethënë nuk na bëjnë as dobi, po ne vetëm se harxojmë kohë, edhe mund, edhe energji, edhe i lojmë domethënë ato të cilat ne jemi më nevojtar. I lojmë ato të cilat ne kemi më shumë nevojë. Edhe kjo është arsyeja se ne ndoshta miremi me çështje të umetit, të mëdha, a kurojmë pyetje namazi i sabahit nuk vjen asnjëri me xhamat. Ne merremi me çështje domethënë të umetit, të cilat ndoshta as ulemat frigohen të mirë me ato çështje,
Kurse i shohmi domethënë ne vllaznisë mirë me ato çështje, kurse namazet me xhamat nuk i falin. Ose për namaz natë as mos flasim as pak. Kjo është domethënë se energjinë krejt që ai ke ti e jep diçka që nuk është e rëndësishme për ty, edhe i le domethënë ato gjëra të cilat janë domethënë me rëndësi. Kjo është arsyeja domethënë se sahabët i kanë dhënë përparësi imanit para veprës. Fillimisht, kjo domethënë se Imam Buhari, librin e tij ka bë kapitull, e ka shkruajtur domethënë se el ilmu qabla al amali wal qawl, domethënë se dituria është para thënjes edhe para veprës, është më meritore të thuhet domethënë se atë siç e kanë thënë sahabët, domethënë imani para veprës. Pra Imam Buhari kur e ka bazu këtë kapitull, e ka bazu fjalën e Allahut azza wa jall ku thot domethënë Allah azza wa jall siç e thënë ata kur e bëjnë me vludin apo qëlimet, ajetin domethënë Allah azza wa jall ku e cekin domethënë thuaj se Allahu është domethënë ai i cili e meriton adhurimin. Domethënë Allah azza wa jall e cek fillimisht domethënë se duhet domethënë vepra, edhe është bazuar domethënë Imam Buhari në dituri. Për arsye se duhet dituria para veprës edhe para domethënë punës. E thot e cekin dietar se atëherë se e ka thonë Imam Buhari kështu, atëherë është më meritor që thuhet domethënë imani para veprës. Por fillimisht iman, fillimisht domethënë përqendrimi jot në fenë Allahut azza wa jall. Për arsye se nuk ka mundësi ti si musliman që jetosh në gjendje. Nuk ka mundësi që imani gjithmonë të rrihet kështu nalt. Imani bie, edhe imani rritet. E ti si musliman ka periudha kur imani jot shtohet, mirë po ka periudha kur imani jot dobësohet. E sprovat janë ato të cilat e nxjerrin shesh imanin tan. E hasibe an-nasu yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yaftanun. A menduan njerëzit se do thonë se ne besuam pa mos u sprovuar nga Allahu azza wa jall. Wa laqad fatanna alladhina min qablihim, thotë se ne kemi sprovuar ata të cilët kanë qenë para jush, edhe ju keni mos provu. Ta shohim se imanin e ju ku e keni. E kur vin sprovat, atëre shifat imani jot. Atëre shifat ti çfarë imani ke, sa ke dituri, sa ke mundësi ti ballafaqosh asajna. Pejgamberi Allahu azza wa jall 13 vite rreshtëse i ka eduku kështu sahabët. Për këtë arsye ti kur i shef se sahabët kanë bërë ndonjë vepër e cila për ne është mrekulli mucize, ti shef se sahabët janë fal, i kanë godit me shtiza, domethënë me shigjeta, ai ka vazhduar namazin, nuk e ka ndërprer. I shef se sahabët janë fal tan natën, tan ditën kanë agjëruar, kanë shkuar në xhihad. E si ka mundësi kjo të arrihet? Për neve kjo është mrekulli, është mucize, se ne nuk kemi mundësi ta veprojmë, apo? Mirë po për ato nuk ka qenë diçka e rëndë. Për arsye se 13 vite rreshtazi e kanë marrë edukatën prej anës pejgamberit Allahut azza wa jall. Brenda 13 viteve kanë arritë që ta formojnë shtetin islam, shtet i cili është ballafaquar me superfuqit asaj kohe. Pak, mirë po janë ballafaquar superfuqive të asaj kohe. Kem min fiatin qalilatin galabet ala fiatin kathiratin bi'idhnillah. Thot Allah azza wa jall sa grupacione të vogla i kanë mund ato të mëdhat me lenë Allahut azza wa jall. E çka ka qenë suksesi atyre, apo çelësi i suksesit atyre ka qenë sinqeriteti me Allahun azza wa jall, edhe mbështetja edhe bindja e sinqert në Allahun azza wa jall. Kështu janë edukuar sahabët. Për këtë arsye pastaj ata më vonë i kanë vazhduar edhe i kanë shliruar domethënë shumë vende, i kanë marrë shumë vende, e kanë përhapur Islamin derisa Islami ka arritur edhe deri tek vendet e tona, apo domethënë deri në shtëpitë e tona. Pasardhësit e tyre, sahabët, tabi'in, e kanë kuptuar mirë metodën e pejgamberit Allahut azza wa jall. Për këtë arsye ata i kanë dhënë për kujdes të veçantë terbijes, edukatës për vetveten e tyre, mirë po edhe për fëmijët e tyre. Për këtë arsye nëse i marrim librat e historisë edhe librat e edebit, do të shohim se çfarë interesi, çfarë përkujdesin kanë pas për edukatën. Derisa cekat se El Fadl ibn Yazid e ka pa një grua me birin e saj. Edhe cek Fadl ibn Yazid tha se e pash birin e saj, edhe u mahnit me pamjen e tij. Edhe i tha, oj grua, po oj nën lokë, tha si edukohet aty ke fëmijën tan. Tha o birjem, tha unë këtë fëmijën tim, tha kur i ka pas 5 vjet, tha e kam marr, e kam dërguar deri te edukatori. Edhe i kam thonë atij mësoja Kur'anin. Tha fillimisht tha e murr, tha e lexoj Kur'anin. Pastaj tha e mësoj Kur'anin përmendsh. Pastaj i thash që të marrë të mësoj poezit edhe të mësoj gjuhën arabe. Nëpërmjet poezive pra e ka mësuar gjuhën arabe. E ka përveçuar gjuhën arabe edhe më mirë edhe më tepër. Pastaj i thash që të mësoj historinë e baballarëve të tyre. Ta mësoj domethënë historinë e arabëve të vjetër. Edhe pastaj tha kur arriti moshën e pjekurisë, tha atëre i thash që të marrë që të bëhet kalor si mirë. Edhe e mor tha e ushtroi tha kalorsin.
Pastaj tha e mor armën, edhe tha sot e shef domethënë atë gjendje ku është. Cekët e Xhahed domethënë një prej ulemave gjuhës arabe, e cek për Okbet e Ibn Ebi Sufjan, tha kur e mor tha birin e vet. Edhe ja çoi edukatorit i tha kështu. Tha o ti filan. Tha unë tha po ta lë e vladin tem. Fëmia im është kënaqësia e syve të mi. Tha mirë po para se ta lën ty fëmijën tim, tha të këshilloj që ta përmirësosh vetveten tënde para se ta përmirësosh birin tim. Tha për arsye se syt e bijve të mi tha janë të lidhur me syt e tu. Tha ata e shohin të mirë atë të cilën ti e shef të mirë. Ata e shohin të keqe të cilën ti e shef të keqe. Merë tha birin tim, tha dhe mësoja tha Kur'anin. Mësoja tha edukatën tha njerëzve tha të mençur. Pastaj tha ti merë tha atë dhe mësoja tha moralin. Tha dhe mos i lejo që të ulen me njerëzit lik. Mos i lejo që të ulet me njerëzit të cilët nuk kanë shkollë, për arsye se ata nuk kanë edukat. Tha ti bëhu tha sikur se mjeku, i cili nuk përshpejton ta shkruan ilaçin derisa nuk e mëson sëmundjen e pacientit mirë. Por fillimisht mësoja dobësitë e tij, pastaj miri edhe edukoje e vladin tem. Po ashtu cekët Abdul Malik ibn Marwani, khalifi i muslimanëve. E cek se kur e çoi birin e vet edukatori i tha kështu. Tha merre tha edhe mësoja tha sinqeritetin ashtu siç jam mëson Kur'anin. Për arsye tha se morali i mirë është morali të cilin e dojnë krejt njerëzit. Pastaj tha merre tha mësoja tha Kur'anin tha mirë, gjuhën arabe mirë, ule tha me njerëzit më të ndershëm, ule tha me hoxhallar, ule tha me dietar, ule tha me ata njerëzit të cilët e meritojnë që të ulet me ta. Mos e ul tha me njerëzit tult, mos e ul tha me njerëzit me moral të keq, për arsye se ata vetëm se ndikojnë shumë keq tek ai. Tha merre tha nëse gënjen, tha rrehe tha keq. Tha për arsye se gënjeshra tha është mëkat, kurse mëkati tha çon në xhenem. Kurse cekët për Mensur, El Mensur do të thonë një prej ulemave apo një prej emirave, kur e ka marrë ka çuar një njeri deri në burgun ku kanë qenë Beni Umeje të burgosur, i ka thonë atyre, çka ju ka mbet juve, apo ka thonë domethënë, çka ka qenë ai më shumë të ju që e keni dashur kur keni qenë në burg. Çka ju ka mungu mas tepërmi? Ka thonë neve na ka mungu mas tepërmi edukata e fëmijëve tonë. Para mendoni si ka qenë gjendja e tyre në atë kohë. Ka pas Islam, dispozita sheriatit, rrethi ka qenë krejt me ulema. Harame ka pas shumë e shumë më pak se sa sot. Sa i kanë dhënë kusht edhe rëndësi, sa i kanë dhënë rëndësi të madhe edhe sa janë për kujdes për edukatën e fëmijëve tyre, edhe për vetveten e tyre. Para mendoni sot ku është gjendja e jon. Sa harame. Sistemi i jetës krejtësisht nuk është, domethënë sistemi i jetës krejtësisht nuk është Islam. Ne në përshpitjet tona nuk kemi Islam. Familjarët e tonë nuk janë të kapën për Islam mirë. E si do qetë gjendja e fëmijëve tonë. Edhe ne nuk mërzitemi as pak për te. Pastaj ne kërkojmë që të ngritemi si ummet. Ne kërkojmë që t'i përngjasojmë sahabëve. Ne kërkojmë që t'i përngjasojmë domethënë të parëve tonë. Kjo nuk është lehtë. Për arsye se para duhet shumë punë edhe duhet domethënë shumë mund. E nëse dojmë ne të bëhemi sikur se ata, edhe Allah neve të na çon bereqet, edhe ta ngritet çështën tonë, atëherë ne patyshim se duhet i kthehemi domethënë historisë, edhe të mësojmë se si ka qenë gjendja e tyre, si ka qenë jeta e tyre, si ka qenë domethënë edukata e tyre. Ne jemi më së shumti nevojtar sot, kur neve më së shumti na mungon edukata. Sot ka libra, sot ka hoxhallar, sot ka ligjërata, ka mjetet të cilët na ndihmojnë domethënë të arrijmë deri në dituri. Mirë, po sot nuk ka edukat. Nuk ka moral, nuk ka sjellje. Ti shef se muslimanët zakonisht janë ata të cilët bien ndesh me moralin e fesë së tyre, bien ndesh me parimet e fesë së tyre. Ti shef se muslimanët sot kritikohen edhe nga jo besimtarët, se e trajtojnë domethënë amanetin e tyre, e trajtojnë fenë e tyre. E pse është kjo? Për arsye se ne nuk kemi marrë edukat ashtu siç duhet që ta merr një musliman. A ne shumë se pejgamberi Allahu xhel sa është për kujdes për sahabët që ta marrin edukatën. Sa janë për kujdes për tan, për edukatën, për tërbijen, edhe si e kanë edukuar fëmijët e tyre derisa cekët se edhe amanetin të cilën e kanë pas pasuritë i kanë shpenzuar krejt në edukimin e fëmijëve të tyre. Cekët për një rast në kohën e Imam Malikut, një prej ulemave apo një prej dietarëve të Imam Malikut, i cili çekat se baba vet kur ka shkuar në luftë, ja ka lënë nanës vet, i ka lënë pasuri. Edhe me atë pasuri të cilën e ka lënë,
kthehet prindi i vet pas disa viteve, ndoshta 15 apo 20 vite, kthehet në shtëpinë e vet. Kur kthehet në shtëpinë e vet, kur hyn në shtëpi e shef një xhalosh, e shef një burr në shtëpi. Edhe mendon se i ka hyrë një burr i huaj në shtëpinë e vet. E nxjerr shpatën për me mbyt, kurse i biri i vet, po ashtu mendon se ka hyrë një armik në shtëpinë e tij. Derisa del nana e vet, edhe kur e shef se i ka kthej burri, atëherë i ndalë dhe i tregon o filan, kjo është baba i jot, edhe kjo është biri i jot. Por se ka po birin e vet kur as rrit. Edhe del biri i saj. Niset del shkon në xhaminë e pejgamberit Allahut azza wa xal. Edhe kur shkon në xhaminë e pejgamberit Allahut azza wa xal, atëherë e pyet burri i saj ku e ke lënë atë thesarat pasuri, tash un ty ta kam lënë amanet. I thot o burri jam, thot shko në xhaminë e pejgamberit Allahut azza wa xal, thot shko thot një herë falu, pastaj kur të kthesh do ta tregoj se ku e kam lënë thesarin ton. Shkon prindi pronise, domethënë shkon në xhaminë e pejgamberit Allahut azza wa xal, edhe i shet disa njerëz domethënë janë tubu afër, edhe rrin afër një xhaloshit. Ndërta ka qenë domethënë edhe Imam Maliku aty. Edhe kur e shef afrohet afër, atëre e shef se është i biri vet. Por i biri vet është bot dietar i madh. Edhe merita e kujt ka qenë? Merita e nanës. Kur kthehet, i tregon gruas vet, i thot: "Oj grua ime, ka thonë e posh birin ton." Ishte dietar i madh shumë. Tha po, tha u burrjem atë pasuri shka malove, tha krejt, tha shpenzova për birin ton, që të bëhet domethënë sot ai i cili është sot. Por krejt pasuni që e kanë pas, krejt mundi që e kanë pas, e kanë dhënë domethënë për fëmijët e tyre, edukatën e fëmijëve të tyre, me qëllim që t'ia shohin domethënë hajrin më vonë, për arsye se fëmia është në edukatën e prindërve të vet. Edhe padyshim se prindërit do të japin llogari për fëmijët e tyre. Ja ju alladhina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara. O ju të keni besuar, ruajini zjarrit. Ku lën djegse janë gurët edhe njerëzit. Pro ti do të japësh llogari për vetveten tënde, mirë po do të japësh llogari domethënë edhe për fëmijët e tu edhe për familjarët domethënë e tu. Pro edukata siç e shohmi është pjesë e rëndësishme e muslimanit. Edhe muslimani duhet që të edukohet, edhe të edukohet sipas parimeve të parëve tan, sipas parimeve të selefit apo sipas parimeve të besimit të ahlus sunetit. E ne me lejen e Allahut azza wa xal. Prej sonte do të fillojmë që të flasmi rreth edukatës sipas metodologjisë të ahlus sunetit. Metodologji të cilën pejgamberi Allahut azza wa xal e ceki se do të mbijeton deri ditën e Kiametit. Metodologji apo rrugë e cila është e vetme e pranuar tek Allahu azza wa xal. Rrugë e cila të ndihmon ty që ti ballafaqosh gjitha sfidat edhe problemet, edhe rrugë e cila do të çon deri në kënaqësinë e Allahut azza wa xal. E ne me lejen e Allahut prej sonte disa ligjërata rreshtazi do të tentojmë që të sqarojmë se si duhet që të edukohet muslimani sipas metodologjisë të ahlus sunetit. Gjitha llojet e edukatës, si kanë qenë sahabët, pastaj edukata imanore, edukata ideologjike, edhe gjitha edukatat të cilat ka nevojë muslimani të i merr, të mësohet edhe ta dinë domethënë se si të nxjerr ato në vepra edhe të edukon domethënë familjarët e tij. Fillimisht para se të hyjmë domethënë apo para se të fillojmë me ligjëratat e tona, do flasim diçka, 2-3 fjalë rreth fjalës termit çka do të thotë fjala edukat apo terbie. Terbie e cekin dietar është fjalë arabe, nuk është fjalë shqipe edhe pse tek ne përdoret. Fjala edeb, fjala terbie janë fjalë terme gjuhës arabe, mirë po janë të huazuara prej arabëve, edhe domethënë e përdormi, qëllimi është për edukat, qëllimi është domethënë për edukim. Fjala terbie në arabisht e ka ashmar prej fjalës domethënë riba, e cila ka për qëllim shtim, e cila ka për qëllim domethënë rritje. E qëllimi i asaj është domethënë që ti të arrish në diçka, të shtosh diçka e cila ta çon deri në përsosmëri. E qëllimi e cekin domethënë se këto fjalë tek arabët nuk janë njohur më herët. Fjala terbie është fjalë e re, nuk është fjalë domethënë e vjetër tek arab. Tek arab e cila është përdor fjala për edukat është përdor fjala edeb. Kurse edukatorit i kanë thonë muedib. Fjala domethënë të cilat edhe ne e kemi huazu. Fjala terbie ka ardhur domethënë tash e re, mirë po në Kur'an në 2 vende është cek fjala edukat me kuptimin e njëjtë e cila ka sot. E cek Allahu subhanahu wa taala suratul Isra ku thot wa kur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ka thon o Zot, mëshiroj prindërit e mi ashtu siç më edukuan mua kur isha unë fëmijë. Kjo është e para. Kurse e dyta thot Allahu subhanahu wa taala qala alam nurabbika fina walidan, ku i ka thon Musait Firauni. Ka thon o Musa, ne tyja nuk të morëm, edhe të rritëm pallatin ton, edhe t'i dham krejt mirat, edhe tash ti na ktheve shpinën.
Pra këto dy venda është përmend domethënë fjala tërbie edukat, sipas bot kuptimi domethënë bashkëkohor. Edhe pse e cekin domethënë dietar për sa i përket domethënë edukatës. Në aspektin e përgjithshëm e cekin se do të thotë edukat do të thotë formimi i pikpamjeve të individit sipas vlerave apo parimeve të përcaktuara. Pak të rëndë, domethënë për me kuptuar. Do thonë formimi i pikpamjeve të individit sipas vlerave të caktuara, edhe ndihma e tij domethënë që ta formon një teori për një jetë më të mirë apo jetë domethënë në drejt. Kjo është domethënë për sa i përket kur e cekin edukator domethënë fjalës terbie në aspekt përgjithshëm. Kurse për sa i përket tek dietarët e Islamit e cekin se terbia apo edukat do të thotë zhvillimi i aftësive të individit për ka e mira. Pra zhvillimi i aftësive të individit sipas parimeve islamit. Zhvillimi i aftësive domethënë edhe i mundësive të shoqërisë sipas parimit islam. Qëllimi, më mirë ta them kështu më shkurt. Qëllimi i edukatës sipas kreditve domethënë te kredit umetet, te kredit popullit. Ashtu domethënë ai fëmijë të edukohet, të rritet sipas besimit, bindjeve të shoqërisë ku jeton, sipas bindjeve të baballarëve të tij, sipas bindjeve të besimit të baballarëve të tij. Pra ata të cilët edukojnë, dëshirojnë që nëpërmjet atyre besimit, bindjeve të veta të cilët i kanë për jetë, t'ia japin domethënë edhe fëmijëve të tyre. Kjo është domethënë fjala apo çka do të thotë e cila është terbi edukat. Kurse e jona ne, qëllimi jon është që ne apo ajo terbie sipas metodologjisë teknologjike është që ne apo fëmijët e tonë të rriten të formohen sipas metodologjisë të se ka qenë parton, besimi i tyre, morali i tyre, metodologjia e tyre, parimet e tyre, çdo sen e cila ndërlidhet domethënë me selefin, çdo sen e cila ndërlidhet domethënë me të parton, kjo është qëllimi domethënë i asojna na, të cilët do ta shpjegojmë me lejen e Allahut subhanallahu. Për këtë arsye edhe dietarët e sodit e cekin një rregull. E cekin edhe thonë se duhet dy gjëra që të ngritet domethënë individi apo të mbijeton jeta islame. E para thënë është taswija dhe e dyta thënë është terbie. E para është pastrim, kurse e dyta është edukim. Sheikh Albani rahimullah e cek edhe thotë se qëllimi me pastrim do thotë kjo: pastrimi i librave të akidës prej devijimeve të cilat kanë ndodhur brenda kohës. Pastrimi për librave të akidës prej shirkut. Pastrimi i librave të akidës prej ideologjive të kota. Pastrimi i akideve prej haditheve të cilat kanë ndodhur dopta për sa i përket domethënë besimit. Pastaj thoshte Albani, pastrimi i gjitha ideologjive të cilat kundërshtojnë me fenë Allahut azza wajel. Edhe thot pastrimi i haditheve prej librave të tefsirit, librave domethënë të haditheve, librave domethënë të fikut, edhe zaventësimi me hadithet vërteta. Nëse thot Sheikh Albani ti merr këto i pastron këto libra, edhe i zaventson me krejt atë cila është e saktë edhe e drejtë, atëherë ti domethënë ke mundësi ta edukosh brezin e ardhshëm. Pra, sipas Sheikh Albanit, edhe atyre të cilët domethënë kanë ardhur dietarët më vonshëm. E cekin se fillimisht duhet që të pastrojnë librat, duhet që të pastrohet ajo e cila ka hyrë domethënë në Islam, e cila nuk i takon Islamit, edhe mbi kundërshtim me parimet islame, pastaj domethënë që të rritet një brez edhe me edukat pastër. Se nuk ka mundësi ti ta edukosh një brez nëse ai brez domethënë e merr edukatën nga gabuar. Shijat, rafidit kanë shtet, edhe e cekin shteti islamik i Iranit. Ata e cekin sa është islamik, mirë po në fakt ajo nuk ka lidhje asnjësen me islam. Edhe pse e cekin domethënë sa është islamik, për arsye se pikpamje që i kanë ata dhe edukatën të cilën ata e kanë marrë, s'ka lidhje domethënë ajo me islam. Për këtë arsye thot Sheikh Albani, thot se Allah subhanahu wa taala thot se inna Allaha la yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Thot se Allah nuk e ndryshon gjendjen e një populli derisa ata nuk e ndryshojnë gjendjen vetvetiu, apo gjendjen e vetvetes. Por fillimisht betejë e parë është betejë jote, betejë me vetveten tënde, jo betejë me qirt. Duhet ti ta edukosh vetveten tënde fillimisht, pastaj të mirësh me gjërat e tjera. Nëse ti nuk e edukon vetveten tënde, atë nuk ke mundësi ti edukosh edhe qirt. Edhe për këtë arsye e cek një thirrës, thotë fillimisht ngritë thotë shtetin islam në zemrën tënde, atëherë shteti islam do të nënshtrohet apo toka do ta nënshtron shtetin islam mbi tokë. Ku ti hec. Por ti fillimisht e ngrit shtetin islam në zemrën tënde,
Pastaj ai shtet islam do të ngritet domethënë mbi tokën ti ku jeton. Por ti fillimisht duhesh domethënë më marr me veten tënde, pastaj domethënë duhesh që të mirësh domethënë me qirt. Kështu domethënë pejgamberi Allahu te xhel I ka mësuar sahabët. Edhe kështu ne duhet që të miremi edhe ta marrim domethënë atë metodologji, edhe atë edukat. Por edukata ka rëndësi, ka peshë. Edhe edukata duhet të jetë edukat e drejtë, edukat e saktë, edukat e cila nuk bie ndesh me sunetin e pejgamberit Allahu te xhel. Për arsye se nëse ti e kundërshton udhëzimin e pejgamberit Allahu te xhel, asnjëherë Allahu te xhel nuk do ta ngritë çështën tënde. Kur asnjëherë. Çështja e ummetit ngritet vetëm sa atëherë kur kapet për sunetin e pejgamberit Allahu te xhel. Përndryshe asnjëherë ne si ummet nuk ka mundësi që të ngritemi para popujve të tjerë vetëm nëse kapemi për sunetin e pejgamberit Allahu te xhel. Ata të cilët e kanë lënë sunetin e Allahu te xhel, Allahu te xhel ka dërguar sprova. Shembull më të mirë kemi luftën e Uhudit. Kur një grup u largu domethënë prej urdhave të pejgamberit Allahu te xhel. Një grup, jo të gjithë. Atëra Allahu te xhel I dërgoi domethënë sprova. Armiqt që sulmun, edhe ron shumë shahida prej anës muslimanëve. Një grup, po parlamentonin sot një xhamat e kundërshton ligjen e pejgamberit Allahu te xhel. Një xhamat e kundërshton udhëzimin e tij. Edhe je përparësi fjalës hoxhës, je përparësi domethënë fjalëve qerve, edhe e kundërshton domethënë sunetin e pejgamberit Allahu te xhel. Pra edukata nëse ti edukohesh sipas udhëzimit të pejgamberit Allahu te xhel, padyshim se ti asnjë nuk do të kesh mundësi që ta kundërshtosh sunetin e pejgamberit Allahu te xhel, edhe edukata jote do të ketë me lenin Allahut edukat e drejtë. Elus Allahu subhanahu që na bën nga ata të cilët përveçojnë apo e marrin edukatën e mirë. Elus Allahu subhanahu që na mëson që të jemi prej atyre të cilët edukatën e marrin si edukat apo e marrin edukatën e të parëve tanë, edukat e drejtë. Edhe ashtu edukojmë domethënë edhe fëmijët e tanë. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullahi wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.